Tiba Al-Ali, njën nga figurat më të njohur në YouTube me origjinë iraniane, u vra pa mëshirë nga jati, vetëm se ky i fundit nuk ishte dakord me martesën e së bijes me një djalë sirian, njoftojnë mediat e huaja. Në janar të vitit 2021, ajo u kthye në Irak për të vizituar familjen e saj, por tragjikisht tra viktime një akti të kryer nga babai i saj. Tayyip Ali jo vetëm që nuk e mbështeti zgjedhjen e së bijes, por arriti deri në aktin barbar duke e mbytur në gjumë. Por ajo që e bën më të rënd këtë krim është dënimi që Sharak që mori për këtë vrasje, babai i Tibas, të cilin gjykata e la pas hekurave vetëm 6 muaj, dënim ky që nxiti një zemrim të madh të grave dhe aktivisteve të drejtave të tyre në mbar botën e në Irak. Aktivistët e njohura femra në mediat sociale theksuan se vrasja e Aliut nuk ishte një incident i izoluar dhe se shumë vrasje nderi mbetën të paraportuara dhe se duhet të marrin dëshkimin e duhur nga autoritetet ligjzbatuese.